Prince Harry nuk do të përmendet të më si His Royal Highness, lartësia e tij mbretërore në faqen e internetit të familjes së tij. Gazeta e lajmeve në Mbretërinë e Bashkuar ekspres zhvuri re të premten se duka e suksesu quajt lartësia e tij mbretërore dy herë në biografinë e tij në faqen e internetit të mbretërve, pavarësisht se u largua nga detyrat e larta mbretërore në vitin 2020 me gruan e tij Meghan Markle dhe hoqi dur nga ai titull. Sidoqoftë, deri të martën e to referenca ishin hequr nga faqja e internetit. Në përgjigje të raportit, website i familjes mbretërore përmban mbi 5000 faqe informacion rreth jetës së tij. Pas dekjes së madhërisë së tij të ndjerë mbretëreshës Elizabeth II, përmbajtja është rishikuar dhe përditësuar periodikisht. Disa përmbajtje mund të jenë të vjetëruara derisa të përfundojë ky proces. Jo shumë kohë pasi Meghan dhe Harry njoftuan se nuk do të punonin me anëtar të lartë të familjes mbretërore, pallati lëshoi një deklaratë në lidhje me titujt e rinj të çiftit. Prindrit e Rita Orës, Besnik dhe Vera Ora prej shumë ditësh janë duke lëvizur në për qytete të ndryshme të Kosovës, ata së fundmi kanë qëndruar në Prizren, ku po mbahet dhe ngjarja e famshme kulturore. Të njëjtit kanë kaluar një kohë të mirë në qytetin antik dhe me këtë rast kanë vizituar disa monumente. Ka qenë babai i artistës së famshme që ka publikuar disa fotografi në rrjetet sociale të realizuar te kalaja e Prizrenit. Në njërën fotografi, çifti ka pozuar me ambasadorin e Britanisë së Madhe, Nicolas 𝐀𝐮𝐭𝐿𝐵𝐿. Më pas ato janë parë duke shijuar ushqimet në restorante e kafenet në Prizren. Familja Ora u zhvendos nga Kosova në Angli, kur ylli me famë botërore ishte vetëm 1 vjeçë. Gjustevula i prej vitesh është një nga femrat më të bukura në showbiz, ndonë se nënë e dy fëmijëve, sërish Gjustja është në superform. E gjatë edhe me një trup plot forma, Gjustja tërheq gjithmonë vëmendjen. E së fundmi këngëtare është rikthyer në gzim familjar ku këndon Lulia me Limona e nuk e ka fare probleme dhe të shajë nga nëna. Edhe pse rrethuar nga grup moshe të ndryshme, përfshirë edhe fëmijë, Gjustja këndon paprishur shefin sepse në fund të fundit e tillë është kënga. Gjustevula është këngëtare dhe autore këngë shumë e njohur. Është një këngëtare shqiptare të muzikës pop dhe popullore. Ajo ka publikuar disa albume dhe videoklipe. Përveç këndimit, ajo shkruan dhe tekste këngësh, merret me dizajn grafik dhe rregullimin e montazhit. Prej vitesh është e martuar me Sokol Vulej. Emri i saj tashmë është i bërë njohur në muzikën shqiptare. Tani është bërë shumë adhuruar nga të gjithë shqiptarët kudo që jetojnë. Zërisa ka arritur të deportojë pothuajse në çdo shtëpi shqiptare. Gjatë kohës kur Luizi gjendej brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Flori ka treguar hapur se ka qenë mbështetës i tij. Pasi u shpall fituesi Big Brother VIP 2-shit, Luizi ka qenë tepër i angazhuar me projekte të ndryshme, si edhe me koncerte të shumta. Por duket se më në fund Luizi ka vendosur të bjerë në duart e një prej kompozitorëve më të talentuar në Shqipëri dhe bëhet fjalë për Flori Mumajesin. Në foton e postuar shihen dy duar duke i rënë pianos dhe sipas fansave dhe një prej faqeve që mbështet Luizin, bëhet fjalë për dy artistë mjaft të dashur të publikut shqiptar, Flori dhe Luizi. Nuk është ende e qartë për çfarë po punon dyshja, por një gjë është e sigurt, një bashkëpunim mes tyre po pritet me padurim. Ka qenë një postim i bërë në profilin Instagramit të Luizit, ai që ka ngritur dyshime se një projekt i ri muzikor po vjen mes dyshes. Moderatorja ditën e djeshme ka postuar në adresën e saj zyrtare në rrjetet sociale Instagram një foto të një vendi që i ka kujtuar fëmijërinë. E mbaj mend këtë vend që kur kam qenë bebe dhe sa herë shoh kam një nostalgji për kohën kur mami me zi dilte të na blinte katër motrave atë gjë që donim në atë moment. Por unë derisa u rrita se kuptova kur sa vështire kishte. Vlerësoni çdo gjë që bëjnë prindrit për ju sepse absolutisht çdo gjë e tyre për ju bëhet më shumë sakrificë. Thuani të dua dhe faleminderit sa herë që mundeni. Mam të dua dhe faleminderit ka shkruar ajo. Taylor Swift kryeson nominimet e këtij viti me 8 nominime në kategori duke përfshirë artistin e vitit, videon e vitit dhe këngën e vitit për hitin e saj Anti-Hero, ndër të tjera ndjek nga afër me 6 nominime. Por në listën e nominimeve janë dy këngëtarët me origjinë shqiptare, Bebe Rexha është nominuar për bashkëpunimin në më të mirë dhe Dua Lipa në kategorinë Best Pop dhe Best Choreography.
Për bashkëpunimin në më të mirë është nominuar David Kueta dhe Bebe Rexha I Am Good, Post Malone, Doja Cat, I Like You dhe Young Miami, Got Move On. Për Best Pop është nominuar Demi Lovato, Dua Lipa, Miley Cyrus dhe Olivia Rodriguez. Për koreografinë në më të mirë është nominuar Blackpink, Sienna Lalu, Lee Young dhe Dua Lipa. Javë më parë banesa këngëtares Morena Tarakut në Turqi ra prej grabitjes. Këngëtareja publikoi pamjet e shtëpisë si dhe dëmët që ju shkaktuan. Detajet e mëtejshme u mësua se autorët kanë marrë 13.000 euro, ora gjerdan dhe stoli me vlerë 300.000 euro. Ajo ka bërë disa pohime në rrjetet sociale me anë të cilave shprehet e zhgënjur për disa miq pasi nuk u interesuan në lidhje me ngjarjen që ndodhi. Ndër vite e kupton që ndihesh mirë dhe e sigurt vetëm afër familjes tënde të ngushtë sepse askujt tjetër nuk i intereson, tha fillimisht Taraku. Faleminderit për të gjithë ata që më shkruan dhe kujdesen për mua dhe gjendjen time, por edhe ata që nuk u kujtuan as me një SMS të vogël, që të më ngushëllonin, kështu që nuk duhet t'ju ofroj e t'i shoj jetën fake që keni. Sa e bukur shtëpia ime në Turqi është e hapur gjithmonë për të gjithë, kanë thënë që njeriu sa jeton mëson, përfundon shkrimin ajo.